Sigurisht se do ta keni vështirë ta besoni. Sonte arrita t'i bëj bashk, ata që vitet e fundit nuk lënin mundësi pa u kundgjav me njëri tjetrin. Popullata e gjërë arktohi me gjetjet e Jakub Krasniqit, ish sekretari të përgjithshëm se në PDK po vinë parashutist. Kështu i quhën të ai, ata që ashim thaqi i cilësonte si prurje. Me këtë, në radhë të parë, Krasniqi mendonte për Berat Buzhalin, Ilir Mirenin dhe të tjerët. Por, as këta nuk lenin as një mundësi të ikte nga dora, pa i hedhur benzinzjarit në raport me Krasniqin. Sigurisht, duke ja marë Hashim Thaqit argumentet nga goja, për ta goditur një prefigurave kryesore të PDK-s. Mjaft ironike, as Krasniqi, as Buzhala nuk janë më në PDK, por janë në komitetin e gazetës Express. Bashkë me mua do tjetë edhe kolegu Shpend Limoni. Mirë se erdhët. Kur ka qenë hera fundit që jeni taku me zotin Buzhala, si që patet cilësuar, në atë kohë parashutist, një prej parashutist, ose parashutisti me i famshëm prej të tjerëve? Mendoj që jemi takuar, në, kemi qenë në legislaturën e kaluar edhe në një deputet kjo unë rastësisht kryetari i kuvendit, po mendoj që unë e kam mbështetë më vonë, natyrisht, kur Berati ka filluar vërtet të fletë për ngufatjen e demokracisë së mbrëmshme në Partinë Demokratike, unë e kam thonë e kam pritë për disa të tjerëve, po se kam pritë për Berati. Tash çështja e parashutëve. Shikoni, ne kemi pas biseduar dhe më herët, para se të vinë këta që kanë ardhur të tjerët, dhe i kam pasën kryetarit partijës. Mu nuk më pëngojnë asë një ardhën Partijë Demokratike. Po që farë realisht? Ku ka qenë problemi me problemi, tabër? Problemi absolutisht nuk ka qenë pse po vinë të rritë. Po ne i kishëm dokumentat si që është statutë e partijës që e përshkrunte se si vijet në organet e partijës. Nuk ishte letë me ardhë, ashtu letë e letë, dhe dhe me normat që e kishëm në një fuqi, një e dë. Prurjet, njëra që zhvinin, nuk ishe një forcim i debatit demokratik dhe i demokracisë. Ma shumë forcim i kryetarit. Ishte një forcim thjesht i pozitës e kryetarit dhe kështu jam, kam qenë dhe jam edhe sot i bindur. Kushdo që merret nga jashtë duke i shkelur gjitha normat programore dhe statutore të partisë, unë mendoj që nuk ka shërbim demokracisë. Berat, që kemi dhe... rapon për këtë animozitetin? A jo, realisht, absolutisht pajtuna me ish kryetarin, se i kom shërbiu gjatë ati mandati si deputet, kur zoti Krasniqi, Basa Jakub, ka qenë kryetari i kuvendit. Nuk ka mungu simpatia reciproke, ka pas momentet, sidomos pjesa e dytë, po mendoj, nuk është që më ka toleru edhe fjalët edhe fjalimet edhe këto gjanat, mirë po me gjas edhe prezentimi ka qenë fatkeq, njëra se si në ra me njëzë bashkëpunimin edhe para gjykimet sidomos, po mendej, une isha i bindun që Baca Jakub e kishë një përshtypi që na tash gjithë jemi servil ndaj hierarkisë matë nëllë partijës. Servil nështë e jo, po me gjithat ja keni mojtë dargat, po, po, dargat i kena bona, mirë po... mirë po nuk dëjshëm, shiko, unë pikpomja jeme ish, se do shok që i na do të prurje, halo janë pjesë e establishmentit, mirë po unë isha i bindën që zbaj kompromise me se cilën gjo, edhe me se cilën form të qeverisjes, edhe e kuptum paka shumë më vënë. Mundësit e kesh kuptimit janë gjithëherë, unë mendoj që ka qenë edhe një arsye tjetër, pëse ndoshta të ardhurit, tash po e zbusën pak. Realisht ta bindjet e tyre nuk i kanë krijuar duke më njohur mua.
po bindjet i kanë krijuar edhe ndoshta Berati edhe të tjerët nga ata që kanë fol për mua. Dhe unë gjithnjë kam qenë kundërshtar i asaj që dikush më imponu bindjen për një person pa e krijuve. Dhe mendoj që kjo të disa njerëz ka ndikuar dhe njerëzit kanë menduar që unë jam i vrasht, unë jam i ashpër dhe unë jam kundërtrive. Unë njerëz të ri në Partinë Demokratike kush si ka ndihmuar më shumë se unë dhe kush si ka avancuar më shumë se unë. Prandaj ata që kanë qenë brenda ka kanë ditë ata parashitja fundit e PDK-s dhe e cila erdhi e braktisi mandatin në apet qendrum shpejt. Na kem qendrum. Mirë, kur fundit ju shohim edhe me qendrimet për afërta në Facebook për statuse pak a shumë ndryshme, çka jo problematikat janë pak a shumë që po na përafrojnë. Na kuptimi i arsimit dëbt, kuptimi i jetës sociale, mënyra si kanë duhet plot privatizime, mënyra si jo ka pështeti për korporatat më dhaja, me gjas, kena dalime moshore, po jo shumë më dhaja realisht, se i bona do vjetë. Kundër shtë edhe jo shumë, kini moj do poste e falë për dëkës, për po. Ki qenë deputet, zoti Krasnin që ka qenë po, dyherë... Po, mi ka dhuru Partia Demokratike poste. Po, me gjithat... Unë kam qenë nga themeluset e Partisë Demokratike, dhe në parë mëj me thanë pa hezitim, se as kryetari, as një antar i kryesisë Partisë Demokratike nuk ka qenë më angazhuar se unë dhe nuk ka punuar më me seriozitet që kam punuar unë dhe në fund funit më me thon pa modesti se të gjitha dokumentat e shkruara në të Partisë Demokratike kanë kaluar në për dorën time. Kështu që unë nuk kam dashur të bëj një si thënë një debat të ashpër dhe të vrasht duke u shohur në organet e partisë. Por kur kam po që demokracia është ngulfatur, mendimi ndryshme nuk pranohet, ideja ndryshme nuk vijnë rreth të ditës dhe nuk e kam po, nuk e kam bërë rezistencën që do ta kishte bërë dikush tjetër për të mbetë aty dhe për të luftuar mranda për mranda. Unë kam po që janë krijuar mekanizma të tillë sa diskutimi dhe debati mund zhvillohet me mesazhe të telefonave dhe unë nuk e kam pranuar këtë formë debati. Aja që ka mund pajtuemi është që për të thonë me nuk e kena lënë. Asun e, e zoti Krasniqi. Pra ato që i kena pasë mendime tuna, ky paka shumë për formën organizimit partijak, e unë e ma shumë edhe për formën e funksionimit qeverisë i kena thonë edhe i kena bo publike, edhe njërën si kena thonë, unë besoj që sikur të kishte dikush diçka tjetër, ose sikur të ishëm të kapër prej pushtetit, do të ne kishin përdur kunder nesh. Ajo nuk ka ndodhë se unë e spaku personalisht pedi për vete, që dikush mundet me thonë që edhe jena korit ka pak, po jo po mendoj, se e kena pa, unë e spaku kesh e pash dula, se nuk do të thotë që nëse ga bërë njëherë me qëndru mbi gabimin, spaku ishte një përvoj, një eksperiencë interesante, kena bo dhe vendimet mira në kuvendi, kena kry dhe punë, qatësa në këndiju. A është të mundshme realisht me kritiku partin, funksionimin, ose qeverisin e një parti edhe me vazhdu me mbet në atë parti, apo e njëta rrug i pretë se cilin njeri në partit të egzistuese tona nëse e njek rrugën e, po themi, juve dyve? Njënar, problemi është me dojtë partit tona politike që i pari partis është mreti partis, është sundimtari partisë dhe e lejon, nuk tham që nuk e lejon pak mendimin e kundërt, por është tepër pak dhe çka është më e rëndësishme, nuk është e rëndësishme a lejon mendimin e kundërt, vendimarrja cila është vendimarrja dhe vendimarrja apo bëhet mbi bazën e një debatit dhe vendimarrja apo bëhet në interes vendit apo jo. Nëse vendimarrja është tepër e personalizuar, ai nuk është subjekt politik. Pyeti për të dytë, pse zoti thashë që po jetë mirë me ai është edhe kryetar, edhe me tutje e PDK-s, po edhe PDK është partia më e madhe. Pse po jetë kjo formë domethënë? Shiko, kjo është pak sociologjike, po ne e dëm pak analizë shumë jo pak, por shumë thellë. Në momentin kur PDK-ja unë jam i bindur, në momentin që PDK-ja është në pushtet, Kosova vend i vogël, Albin Kurti e ka analizuar një herë bukur mirë këtë fenomen. Kosova vend i vogël dhe PDK-ja me levat e pushtetit, unë jam i bindën që kryetari PDK-s, për shembull mundet me njoftë secilin banor, jo secilin, po ka një banor në secilin fshat Kosovës.
edhe punësimet, mënyra e punësimeve dhe mënyra e favoreve e ka të vështirë dikush aktualisht pa e dërguar PDK në opozitë me zbrit 9-30% votave. Se këtu ka qashtë punësum, është një administratë e madhe, klientelizm, edhe kjo pak a shumë përmendej tash edhe, a di gjysh, kur fiton zgjedhjet duket edhe i meqëm, edhe në momentin kur i fiton zgjedhjet edhe fillon e fakti që të kanë imun një armate tonë njerëzve, me një mëmë të caktum, e tash trin edhe teshat bukur, i prejnë flok të bukur edhe krejtë, të duken, po zoti tha që duhet me ditë edhe një sen, që edhe halo shumë i ri, përmendej, ka ku halo, deri sa kena më full gjatë për to në të ardhmen, edhe sigurisht kena më konë gjallë në gjithë kura i kom i humë zgjedhjet me një moment caktum, edhe më ndej kena më full edhe për dështime, jo vetëm për suksese. Mirë, për këto do të kyqem edhe pak ma vënë. Absolutisht, unë do doja, fakt, po zotë kësi, nëse keni më shtudi shka të tje pjesë. Unë mendoj që realisht, muj me thëmë bindit plot që nuk kam i note personale me aske. Mirë po, se kush sa është i sukseshëm. Unë mendoj që realiteti politik, ekonomik, shëshror, institucional, zhvillimor, tregon se cili ka qenë suksesi i liderëve tonë. Dhe mendoj që asë një lider pas luftës në Kosovë nuk e ka komoditetin për të krenuar për punën e vetë, se rezultati 15 vjeqar po tregon se jemi tepër largë ndërtimit të asaj shëshrije që e ka aspiruar dhe e ka synu kjo vend dhe kjo popull. Zotë Krasni që me kalu të një periudhë shumë ma hershme, ose në fakt me shku të pjesa e hyrja e juj në skenën politike, lidhet me LDK-n gjatë viteve të 90-ta, atëherë kur shumica e popullsisë... Jo, në ma herët. Apo dhe ma herët. Jo, me LDK-n... Në fakt, aty në struktura partijake është ajo periudhë, pa burgun dhe gjitha këto... Në struktura partijake mund themi që është, po në struktura politike, unë jam shumë herët, andim se po thamë këtë, se njëherë pas luftës, erë një studiu si jashtëm, dhe më tha si po duket politika pas daljes nga Shenjili i ushtarakut. Thashtë jo, unë jam këthyja të kokon pas vendin. Para se me pas Shenjilin. Unë jam i politikës edhe para se me qenë pjesëtari i shtrimtarët Kosovës, e ka marrë pushkën ku s'ka pasë rrugë dalje tjetër, jam këthy përsëri aty ku e kam filluar politikës. Kena me fundë për pushkën, tregon a, Baci Jakub, gjatë vitë, qëfar pozitë e ke posë në LDK? LDK unë kam qenë antar i kryesisë shumë vjetë në Drenas, kam qenë delegat në ato kuvendet e partisë, kam qenë një kohë kryetar i këshillit financa për Drenas, kam qenë më pak, pastaj kam qenë kryetar i këshillit të arsimit dhe në fund, në zgjedhjet e fundit, kam qenë kryetar i degës së Drenasit. Ju ka ndodhur ndonjëherë, do të krasin që me taku Ibrahim Rugovën. Gjatë asaj kohë. Po natyrisht, unë kam qenë në sidomos pas jam bërë kryetari i degës, dhe pas edhe para kompozit takime se kam shkuar shpesh në selinë e Lidhjes Demokratike. Nuk tham që kam pas takime të shpeshta, por jemi takuar dhe kemi biseduar. Por vitet fundit, që dhe mësë pas kuvendit të tretë... Jo, para asojna, qëfar mendimi ke posë për Zotin Rugova, para kuvendit të tretë? Shiko, une nuk kam posë mendim keq as për Rugova në as për kanë, por kam di që politika, e cila pëndiqej, nuk është për dëdhënëse, por aty ishte shumica e qytetarëve të Kosovës, ishte një subjekt që përfaqëson të qytetarëve të Kosovës, dhe ne donim të kontribonim në atë subjekt për të zgjidh diçka të mirë për qytetarët e Kosovës. Se kur shumica është mirë me qenë, por kur shumica pastaj orientohet të drejtë. A ke pas mundësi mja thonë këtu, zoti Drugova, atko? Unë kam thënë, kur bëj përgatitja për zgjedhjet e dyta për Kosovën, për parlamentin e Kosovës, pa ta thonë që ka qenë viti 1998. Do të fillim të viti 1998. I kam thonë që bili kur u shpallën zgjedhjet, ndoshta ka qenë funi vitit 1997, se nuk është mirë të shkojmë në zgjedhjet reja, se ne i kemë një por zgjedhje që s'ke mujta konstituohëm.
kuvendin, dhe gjendja është e tillë që nuk premton diçka më të mirë, se gjendja në fund vitit 97, në fillim vitit 98, ishte akoma më e vështirë se sa që kishte qenë për para, dhe është mirë që të mendojmë një zgjidhje tjetër, dhe zgjidhjet që e ke bërë për antarët kryesisë nuk premtojnë do një gjëtë mirë për Kosovën. Këtu ja kam thënë dhe Bili ka pas një reagim për disa kryetarëve degve tjerë, pse unë po i thojisha këtu në prezencën e kryetarit. A trajtojnë pak si, ma shumë se sa si lider politik për tjerëve, për mendoj? Mendoj që trajtojnë më shumë. Po dhe? Ndoshta nga dikush trajtohej si mesi. Si mesi. Unë njerëzit nuk i trajtoj ashtu, dhe unë mendoj që është fati keq, që edhe për një lider politik, po dhe fati keq që del në zgjedhje, edhe sot, pasi Ibrahim Rugova nuk është gjallë, dhe kërkon vota në emër të Ibrahim Rugovës. Kjo nuk është mirë as për atë lider, por më spoku është mirë për qytetarët e Kosovës, të cilët duhet presin nga puna dhe angazhimi ose menaxhimi situata politike dhe ekonomike të liderit që po garon në gjendje. Saksisht le të gjenave, a janë këto arsyet kryesore që i përmendët që u largut? A mani me ndëmë thonë kohën kure e kini shu le të gjenë? Po, kuvendi tretë është ajo që ka ndo e ka ndo atë rrugën, edhe pse unë e kam qenë edhe pas kuvendit të tretë në mbledhje të kryesisë dhe kam dalë, pasi si grup ne kem pas dalur dhe kem pas treguar arsyet, dhe këtu i sqaroj edhe në disa libra të mi, në librin kthesa më dhe e sqaroj këtë ma detajisht, kështu që ishte shkaku që politika që dishte paqësore asaj kuhe ishte bërë pengesë për ndryshimin e situatës. Nuk kishëm, edhe atëherë po tham, nuk kam pas kurrgjë personale, bile une kam përdorur në një libër tjetër, Lëviza për Republikën e Kosovës, kam përcjell dhe kam shkruar edhe për qendrimet e intelektualve tanë në Novi Sad, dhe në mesin atyre qendrimin, një qendrim tepër buror në Novi Sad e ka pas dhe Ibrahim Rugova, dhe këtë e kam thënë publikisht, dhe tëtë, unë nuk kom pas problem... Unë nuk kom pas problem me Ibrahim Rugoven si shkrimtar, si njeri. Po unë kam qenë mbindur që politika, ajo politikë që ndiqej, ishte e pa frytshme dhe s'mund t'jep të fryt. Këtu ishin bindjet e mija, të në funit, se cili njeri ka drejtën të mbron bindjet e veta politike. Unë jam prej atyre njerëzve që nuk me pengon mendimi i kondërt. Pas LDK-s, aktiviteti juaj plotësisht ka qenë në UÇK më pas, apo? Atëherë në është faqë, ajo faqë për ndërhy, ajo është pamja e juaj me uniformë, edhe ajo deklarata, aty jeni lansu, për mënej si person nacional. Une kam pas kontakte pejtë 91, do të prej aksionit fundit që ka qenë e prekaz në vitin 19-tor, vitit 1991, dhe une kam pas lidhjet edhe me Adem Jasharin dhe formacionin e ti, i kam pas lidhjet edhe me Lëvizën ilegales, Lëvizën për Republikën e Kosovës, ose Lëvizën Poplore, Lëpikën, kështu që kem pas kontakte edhe më herët, por janë shtuar në vitet 96, 97, dhe 98 nuk ka qenë ajo një rastësi që kam dalë publikisht, por ka qenë një kontinuitet i angazhimeve të mia politike në politikën e shërimtare. Që do mos e deklarata juaj, që u bëhet mbrana natës, ishi ikona e luftës shërimtare faktikisht, deklarata e famshme, e parë e juja si zëdhënës i UÇK-s, me gjithat, sëtë më atë mandë shumë për ato që atëherë për të thonë do të luftojmë deri në qlirimin edhe qamërisë. Sot as Mitrovicën nuk është akoma e qlirume. Nëse nuk kam pas thënë ashtu, une kam thënë të mandë si qështë betimi i ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, që do të luftojmë për qlirimin e trojeve të pushtura të Shqipërisë. Do të thotë, po nuk kam përmen emra. Do të thotë, kjo, ja nuk e kam përmen, po pastaj e patën tjertë, e patën ndryshuar pak.
Unë kam thënë saksisht do të luftojmë për shërimin e trojeve të pushtura të Shqipërisë. Kjo ka qenë deklarata që e kam thënë. Do të thonë që ka qenë e koordinuar, jeni marrë vesh që ta përcjellni këtë mesazh. Po ai ka qenë betim ushtori, ai betim ka zhvilluar pas asaj deklarate të stime. Unë kam thënë tamam politikën. Si pozicion politik i UÇK-s. Po absolutisht ka qenë, edhe është një vërtetë e madhe, është në fillim, do të thotë në atë fillim, por unë kam thënë atë. Kosova ka qenë një zonë. Po ka pas zonë edhe jashtë Kosovës. Fund vitit 98 e kemi pak reduktu dhe e kemi nda pastaj i kemi lënë zonat tjera. Edhe e kemi nda Kosovën në një zonë. Do të thotë ka qenë një Kallëzona pak po mendoj mas kësaj, na vani ka ordra mbujeja. Lugë shkoj ke ndrambujit, ta shpiksoj situate do këtë një njarje bukur edhe me plot kujtime interesante, se cili ka shkru libra, se cili ka varasit, mirë po, ju keni qenë pjesë marës atje, ka qenë pak komik ka i rivalitetin mes Hashim Thasit edhe Ibrahim Rugovës, si dhe më thaj e pa mi ander kur futen, cili pëhin ma për para aty, qysh e vlerësoni, si ishte situata atje? Shikoni në përgjithësi, mendoj që ka pas edhe ndoshta momente të pakëndshme, por kryesoria është që delegacioni ka qenë mjaft tonik në qendrim edhe në vendime. Ka pas kohë. Do të thotë kur në momente të kyçe. Po. Kjo është e rëndësishme se ka pas, do të thotë ndoshta edhe fërkime të natyrave të ndryshme, por në vendime edhe në qendrime ka qenë mjaft unik, edhe ata e kanë dëshmuar edhe në shkrimi marveshjes për formimin e qeverisë të përkashme, edhe pse tani kënë disa ndryshime dhe nuk arrit që të bëhej një qeveri e përbashket, edhe pse ka qenë, pasi jemi këtu po e themi, kërkesë e komunitetin ndërkombëtar, edhe e Kushnerit si shefi Unë Mikut, edhe i Holbrukut si diplomat me ndikim i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, që ne partitë politikë, të formacionet politike, se s'mund themi thjesht formacionet politike në Kosovë të merren vesh, ta bënin një qeveri dhe ne po e pranojmë atë qeveri. Me ju si kryeministër apo jo? Jo, kjo në marrveshja në Rambuje ka qenë e tillë, po tani e ndryshuam. Kush e ndryshoi? E ndryshoj, realisht e ndryshoj Hashimi nërmes telefonëm. A ju kanë bajtundet e këja për ju si kryeministër konsensuar? Po, kanë qenë bajtundet. Marveshja ka qenë e shkrume që vërtet unë t'jam kryeministër, po në ndërkohë ndryshu. Kujt i telefonoj Hashimi që ndryshoj kjo marveshje? Përmendat që... Realisht, ata kanë biseduar me antarë tjerë të shtabit, po pa mu, dhe ka qenë një farë komploti, duke thënë se unë meta si një, pasi isha në lidhën, kisha qenë zyrtarisht në lidhën demokratike, mu më akuzun si i lidhës demokratike dhe se kam shuar rrugën e ushtrisim të atë Kosovë dhe shtabit përgjeshme. Kjo nuk ishte as pak e vërtet, por ata do të kanë punuar prapa kuliseve si thuhet dhe kjo ka qenë. Sigurisht ishit e mbrun atë kohë. Sigurisht pas lufta kishme qenë pak më ndryshe. Ne jemi dëshmitar në kuptimin e asaj që pas luftës na erdhëm me tri qeveri në Prishtinë. Qeveria Bukushi, qeveria Hashim Thaçi, aq theksu me këto ndonjë administratë ndërkombëtare dhe më ne pas luftës e patëm një situatë tensionuar. Unë nuk e kam problem pse nuk u bëra se edhe atë kam qenë individual. Shikoni, un kam qenë vetëdijshëm që nuk është një punë lehtë. Po. Më tonë, bilja asët nuk jam i mendimit që është letë me pas pozitën e komunistin në Kosovë, është ka që fështërsi edhe përgjësi, po se të na nuk ka përgjësi është një qështë tjetër. Po, deshta me thonë këtë, që faktorin ndërkombëtar ka kërkuar që ne të bëjmë bashkë, të bëjmë një qeveri, edhe ajo qeveri do të anjohën. Edhe unë mendoj që pëngesat kryesore kanë qenë liderat e atëherë, edhe Lidhës Demokratike edhe Partisë Demokratike. Këta kanë qenë kryesorët dhe si kur t'ishin morë vesh dhe t'i kishin ka përcyër mos marveshet që i kanë pasë, unë mendoj që ndoshta shumë qka do t'ishte ndryshe dhe njohja e Kosovës si shtetë e pavarë dhe dhente ma herë. Pse Lëdukia ju pranë një për kryeministër e zotin Thaçi ju? Po shikoni, një mendoj që duhet të kuptojmë këtë. Mosha e zotin Thaçi që ishe shumë ma herë. Une një që ata me njërë një angazhimet e mija, qëndrimet e mija, kanë qenë publike gjithni, dhe
realisht ndoshta edhe një komunikim normal që këm pas me gjithë delegacionin edhe në Rambouillet, edhe për para dhe pas Rambouillet. Sikur, si duket, ka bërë që të tjere të keni besim më të madhe për shkak të moshës. Nuk besoj që ka pas do një arsye tjetër. Megjithatë, se përmendët kjo mosha juaj, fakt edhe në PDK gjithmonë ju kanë thonë edhe Berati sot, po ju thotë Baca Jakup, ju nuk jeni që i moshëm, kryeministri aktual është vetëm 6 muaj më i ri se ju. Do të thotë, që po është po i kam qyrë. Po, realisht, shikoni, unë e kuptoj se këta ishim matrisën, këtë nga të shumica e neve që ishim në UQK, ishim matrisë, unë isha maj vjetër, pandaj nga ja pse isha unë maj vjetër, taj se isha, nuk isha gjatë 4 vjetë, atë isha maheri, po dhe të të u kryua ja pse isha maj vjetër edhe më thënin gjithë bacë dhe faktikisht gati kjo jam një bacë më kam betë në gjithë Kosovën. Në thëmë bacë dhe për 35 vjetë. Dështë ta me diskutu për atë, përveni pak pas luftën, ndoshta më nol pak më tepër te kjo periudhë, ka qenë periudhë e rëndë për Kosovën, atë kohë kur një qeverisë përkohshme, ndodhen gjithë ato vrasjet e pas luftës, çfarë realisht ndodhi në atë periudhë, cili është mendimi juaj sot për atë periudhë kohore, masi e kemi një distancë të konsiderueshme kështu historike? Po ne jemi pas 16 vjet, pas dhe po kemi vështërsi, sigurisht që problemet dhe mështërsitë e vitit 99 dhe 2000 kanë qenë, nuk mund krahasohen me këto të sotshme. Dhe shikoni, konsideroj që një mos konsolidimi i qeverisë sonë si dohet, edhe mos marrja vesh në mes partive politike dhe krijimi i atësoj qeverisë së unmikut, e cila nuk e ka njohë terrenin, si ka njohur njerëzit, ka bërë që vërtet këtu të kenë grupet të ndryshme dhe të lajta edhe kriminale, edhe për çështje jo vetëm politike, po ndoshta më tepër për çështje ekonomike, bilionë shpesh kam thonë, unë po flas, dhe po flas shumë ndoshta, po nuk preke interesat ekonomike dhe financiare të kërkojna, dhe po rri rahat. Dhe unë mendoj që me qenë se gjyqje do duhet ta thotë këtë, që shumë qka ka ma të e bërë bazë duke si duket financiare dhe ekonomike, se se është që ka pas politike. Ndoshta edhe politika e ka atë ranin e vetë, por vërtet nuk mund të thamë se unë edhe atëherë dhe vazhdimisht edhe në legislaturën e parë, dhe në legislaturën e dytë si opozit, kam kërkuar që sistemi drejtësisë ta zbardhë një herë mirë, gjitha vrasjet e pas zbardhura. Dhe të kjo përjetohet ndryshe, do me thonë, ma shumë interpretohet se si vrasjet kundërshtarit politik, do më thonë. Shiko, unë mendoj që unë e kam shikuar pak më ndryshe. Realisht, ato vrasje politike, nëse kanë ndihmuar një subjekt politik, e kanë ndihmuar Ligën Demokratike, e cila është paraqit gjithni si e viktimizuar dhe ka pas një numër më të madhë mbështetës. Unë nuk mëj me thonë, po një gjë mëj me thonë që aja mund tjetë e grupeve të ndryshme jo politike, para politike se që janë qujtë. Por, muj me thonë që si politikë, se unë kam qenë pjesë e politikës, asë njëherë kur nuk kam dëgjuar që dikush për qëllime politike dëshironë ose dënë ta eliminojë dikon. Kështu që unë mendoj që këto gjëra kanë jo vetëm interesa politike, unë mendoj që më tepër e lidhë me interesa financiare dhe ekonomike. Po folim, absolutisht teknikisht keni drejt, LDK-ja, edhe së të kësoj dite, provën me përfitu politikisht të i përmend do krime të rana që nuk është mirë asë mi përmend, po është mirë organet dhe drejtësis. Mirë po, në atë ku, PDK-ja, a ka qenë përgjithë, as ka qenë këto dhe ta vendosë drejtësia, mirë po heziton të diqysh me bo një distancim të furt edhe me denu krimin me gjithë potencialin e mundshëm. Në atë kohë e mbani men u hapshin gazeta partijake që denonconin Ibrahim Rugovën si dezertur edhe kriju... Fotografi të fashme Miloševiqin në Prishtin. Kriju një klim agresive që nështë
dikush tjetër mandi më i kemu fut aty edhe me i kry hesapet, mirë po PDK-ja nuk ka qenë shumë. Shikoni, nuk realisht njeriu nuk është letë të thëtë asë kështu, asë ashtu. Oh. Për faktin që ne kemë pas një sistem drejtësisë të unmikut, më vënë tonin, më vënë edhe të uleksit, dhe është interesant që asë njëherë këto institucionet të drejtësisë nuk janë marë seriosisht për të ndryquar këto rasta. Mustafa? Unë e kom njoftë gjithë, unë kam qenë shpesherë. E kom njoftë, absolutisht, e kom njoftë. Bili, ne Ramushe pa të bërë një liber dhe të dytë kem qenë referus për atë liber në institutin Albanë në gjithë Kosovës. Realisht, jo vetë për ta, se unë i kom njoftë gjithë, ose shumicën, në pjesën dërmu se i kom njoftë, dhe kom pas komunikim shumë normal dhe shumë të mirë, me gjithë, edhe me Ismet Rasin, edhe me Shaban Munaj, edhe me të tjerët. Unë kom qenë bashkëpunuar, uken, ukshë, po, bytyqin, unë i kam njohë se kem qenë edhe në ledhet për bashkë tani e kryesinë e Lidhjes Demokratike. Dhe për mu, edhe së dhe kësa qytetit metet një enmi e nim, por nuk është dasht metet, e nim për sistemin e drejtësisë. Bili, unë njëherë, kur ndam bisedonim për gjykatën speciale, më duke të shefi i bashkimit evropian, Zoti Shbogar, ju pa ta thënë këtyre që tri partit e keni pas ministrat e drejtësisë, ju duhet të thoni ose ky sistem ka dështu, edhe nëse ka dështu duhet ta krijojmë një sistem të ri, por edhe po thojmë që ky sistem e kemi ndërtu mirë dhe po funksionon për bukuri, dhe ne nuk kemi asnjë zbardhje të veprave që të duhet të zbardhshin dhe nuk edhe duke mos funksionuar ky sistemi drejtësisë, ne po na imponohet në gjykatë speciale, kjo nuk është e mirë. A ka faj, a mban përgjegjësi, a duhet mbaj përgjegjësi krahu politik, domthonë, pas luftës për vrasjet, pasi që në çat kohë krahu ushtarak, po. Në atë kohë ishin deklaratat ku Rugova u shpall tradhtar dhe dezertor, domethënë. A ishte kjo një farë licence që duhet të fillohet me vrasjet të tradhtarëve? Që identifikohet Plusi PDK në atë kohë qeveria përkohshme ka pasur dhe ministri. Në krimin një farë klime të urrejtjes përgjithshme. Shiko, ajo ka qene, ajo ka qene dy anshme. Prandaj, mos bashkimi dhe mos krijimi i një qeverie të përbashkët, la hapsir për ndërhyrje të gjithë fashme. A ka mundur bërë ndryshe, sot për i kësaj perspektive, ashe gabime? Që sigurisht... Gabime, sigurisht, mos ishin këto gabime ka, jo vetë natyres politike, gabime ka dhe natyres ekonomike, për të shiko, atëher ka fillu procesi, fillimi procesit privatizimit, dhe shiko që ka është bërë me atë proces. Dhe mujnë me thonë, gjithë shka që ka filluar, është filluar me jo me një bashkëpunim të mirë, jo duke afruar njerës që din të dojnë venin dhe din të zhvillojnë venin, dhe kjo në ka pru në këtë citonë që në njemi sëtë. Gabim pas gabimi. Fakt që një mënyrë LDK-ja ka përfitu, do shta rond më thonë, po ka përfitu për këti viktimizimit që i ndodhi me zyrtarët e saj. Qëfar me nduat realisht natën e zjedhët para? Ditën e zjedhët, se natën e ditët. Kur humbi aqë thellë për LDK-ja, do më thonë, qysh në një kohë që të gjithë përqin një fitore të juj? Qëne është ndjesia juj në ato momente? Po, shikon, sigurisht nuk ka qenë një ndjesie mirë, por të funit, edhe nuk e kam prit, sigurisht që se kam prit, por nuk kam qenë prej atyre që kam prit kushe disa, se ishin disa levize që njeri mund të shete. Po, një gje po tha, mune s'jam pajtu, dhe thët, me atë rezultat. S'jam pajtu edhe kam fol me zonë, une, kjo është nështë e metja imet që unë gjithë një flasë me zonë, nuk flasë në heshtje. Po, ajo ishte e vetë një mundësi, për dalë para qytetarëve, qytetarët e kanë drejten për të bëzë zgjedhje, dhe zgjedhja qytetarëve ishte e tjilë. Hun bja vune thejlë, për më njërë. A ju ndyshkoj, dhe me thonë, ajo periuda me njërshme pas luftës. Po, a ka pjesë përgjëtsisë dhe që kjo... A ishte arsujo, dhe me thonë, e fitores, ajo periuda? Po, sigurisht që... Komandantët ka pak edhe... Veprimet jo politike,
në parti politike nuk prodhojnë diçka më mirë. Dhe konsideroj që ka qenë një përgjegje se në politik nuk shkohet si në ushtri. Politika është një art tjetër dhe do një komunikim tjetër. Dhe angazhimi im në politik ka qenë gjithë. Dhe këtu unë mendoj që kam kontribuar shumë duke o thonë njerëzve që politika është tjetër dhe në politik duhet me një komunikim të urtë dhe të mirë me afru qytetarëve, çdo përpjekje me një arrogancë me afru të ta ai të largon, ose mund të thotë po ku të shkon atje ku duhet, të zanoku e thot ato që mendon realisht. Vetëm ne pasu një varg humbjesh. 2004 deri në vitin 2007. Po ju e dini që qytetari ju është pak edhe konservativ. Është pak edhe i frigohet një rrugë të re dhe zakonisht edhe popujt e tjerë, po sidomos popullat që kanë një mentalitet që ka hyni, shkon pak më tepër nga ajo që e nje, edhe kur nuk është e mirë. Ne e kemi pasur që 7 vjet Partia Demokratike nuk ka qeverisë mirë, po ndryshimi nuk është i madh, bëli s'ka ndryshuar hiç. Edhe alternativa e ka, po nganjëherë qytetarët duhet ta kërkojnë alternativën. Siç ndodhi që zyrtarët e PDK-s, domethënë njerëz kryesorë të PDK-s, ndajnë bashk, domethënë edhe pse i humblin zgjedhjet një pas një, e kur erdhën në pushtet Fugarallak ju bat majt bashk. Po. Shikoj, ne kem nejt bashk se e kem pas një qëllim që ku të vinë pushtet do qeverisim mirë. Dhe ne... Të gjithë në PDK? Po, shumica në PDK që kem qenë dhe shumica është sa da tjetër. Ne jem një pakit që kem dalur. Por, ne realisht, unë për veti, kam mendur që ku vim pushtet, do të merrem me vesh me qeverisë mirë. Dhe do të merrem me vesh që me bë punë të mira për këtë vend. Se të fundi për çata ishte bërë lufta. Dhe vendimet me qenë jo të një individit, por me qenë të organeve të partisë. Dhe kur organet e partisë u shmangun dhe vendimet ishin të individit, mendoj që nuk kishte mundësi tjetër për të qenë bashkë. Pas kësaj, në fakt, gjitha këto problemet që po i përmendni ndodhen gjatë qeverisjes. Ju në këtë kohë ishit kryetar i parlamentit. Më intereson me ditë cili ka qenë momentet më i zorshëm gjatë kësaj periudhe të udhëheqjes kuvendit, po dhe më të mirë ndoshta. Çfarë kujtoni për kësaj periudhe 7 vjeçore? Po, pse nëse nuk gabon. Shikoj, periudha 3 vjeçore e legjislaturës së tretë ose së parë të pavarësisë, mendoj që ka pas një entuziazëm, se Kosova u shfalë pavarur, fillun njohjet ndërkombëtare, që ishin aso kohë për në vitin e parë më të shpejta dhe në njohen vendet kryesore të demokracisë perëndimore, kishte një entuziazëm edhe për një zhvillim të vendit, kishte edhe një komunikim më normal mes njerëzve që drejtonin partinë demokratike dhe deri nga funi kur u detyru presidenti Fatmir Sidiu të dorëhiqej për shkak të shkeljes së kushtetutës. Dhe unë mendoj që disa probleme nuk janë shfaq pas zgjedhjeve të vitit 2010. Ne disa mosmarrveshje kemi pas në përgatitjen e zgjedhjeve të vitit 2010, po ato probleme kanë qenë të mrendshme. Ne nuk i kem nxjerr jashtë. Për shkak të një pjesë. Po unë kam kërkuar në mbledhjet e fundit vitit 2010 në kryesinë e Partisë Demokratike që të vani të qeverisë më mirë, dhe se nuk ishte qeverisë mirë. Nuk ishte qeverisë siç ishte morën vesh. Kjo ka qenë vërejtja. Unë kam përmend qeverisin, korrupsionin. Unë kam përmend në fund vitit 2010, para zgjedhjeve. Mirë, për hir të vërtetës, Basi Jakup, në atë kohë opozita dhe shoqëria civile, kur fliste për korrupsion, më shumë ti aludoi ke në Ministrinë e Transportit, e cila u hiqej nga thot kryetari juaj, zoti Fatmir Limaj. Pra, nuk janë gjona që ka zbardhëzi. Pra, u quajte qeveria asfaltit, opozita quante
e tenderave të asfaltit edhe këtyne gjanave. Pra, ndamja nuk është shumë ideologjike në këtë drejtim. Unë mendoj që kjo, unë mendoj që zhvillimi i rrugëve, infrastrukturës rrugore, në qatë 3 vite, po, Kosova e ka marrë atë hovin e vetë. Realisht, opozita e ka drejten me të sulmuar, por unë, me një orit që i kam unë, mui me thënë që është bërë një selektim dhe këtër kush është dasht të përgjigjet dhe orientimi është bërë të fatmiri dhe konsideraj që edhe ajo që përshkun sët në gazetën Koha Ditore po të regon se ka pas një vullnet të përbashkët të vendorëve dhe ndërkombëtarëve për ta dënuar fatmirin. Ju e dini që pas intervenimit në Ministrinë e Transportit, kur ishte Ministër Fatmiri, ma vënë pa të më dëgjuar se një ndërkombëtar pa thënë që një zyrtar i lartë, një prokuror i Ulliksit ka thënë që me fakte e pa fakte, këtë një femër nduk të ka qenë, do të adenojmë Fatmirin Dimën. Kurse ne e pomë që edhe në shtatorin e vitit 2014, një gjyqtar i portugez ka deklaruar në një nej që do të adenoj fatmilimin pa shiku materialin. Po veç, edhe ona tjetër e ka rëfimin e vetë, se Koha Ditore fakt që i ka paraqit disa gjana, por ne edhe matutin a mungën lidhja kazuale. Pra, nëse e pyet anën e PDK-s, këta që janë kryesorët edhe ata thujnë që kjo ka qenë qëllimisht e përgatitur prej strukturave ndërkombëtare, mu duk si e tillë. Mu duk që Gjoja Zotë Jashim Thaçi dhe Kadri Veseli pe përgatisin eliminimin e Fatmir Limës, që në fakt kanë opinion duke qështu. Mirë po, ata kanë rëfimin e vetë për këta. Shikoni, ata mund ta kenë dhe nuk e mohoj rëfimin e vetë, por realisht kjo që është sot, është shumë shqetësuese mendoj, është shqetësuese se kanë tentuar ta merrë një vendim pa shiku materialin, pa i shiku faktet, pa i shiku dëshmit, por me du mi dënum. Kjo duhet tjetë shqetësuese berat, se edhe problemi, edhe një që probleme kam unë, se po thëtë që është i lidhur, aty po thëtë, unë nuk paham kur gja, Partia Demokratike, me shefin e Ulliksit, me Bruxellin për të formuar koalicionin, për të prish një koalicion që ishte formuar dhe nëse është kështu... është akuzeron për Bruxellin që Bruxellin mu involvu në lojna tila balkanike. Nuk është hera e parë, ne kem pas atë rastin e saje Marie Bamjes, që edhe ajo kanë grejtë zërin, edhe tash është kjo, edhe zyrtari ligjor ka kërkur që të mbrohet si dëshmitar dhe nuk... Dhe të tëtë, problemi është këtu. Pse Ulliksi ka ardhë për në edukuar, për ndërtimin i një sistemi drejtësisë dhe nuk, jo dhëm që sa rriti, në edukoj, po eduku për njëve. Kjo është pak shqetësuese. Me që ta Zotë Krasniqi, prishja, ndarja e juaj me Hashim Thaçin, nuk ka ndodhur për shkak të Zotit Limaj. Në intereson saktësisht, pse, kur ndodhe ai momenti që ju i ndatë rrugët me Zotin Thaçin, ose kur vendoset mi ndatë rrugët? Shka ishte ajo gjaja kryesore që ju bindi për ta marrë vitam? Pak të rëgova, du të rëgoj rreshtë se nuk kam ndërmen të tam shefi këtë, se gjithë shka është tani ma transparenti që 4 vjetë po e thamë. Pra se të bëhet konventa e fundit që duhet përgatit shëtë zgjedit, unë i kam thonë në ledhën e kryesisë që ke qeveri skeq dhe unë nuk jam i gatë shumë me marrë përgjësi për qeverisit këtë. Me gjitha te, ne e gjetëm një kapërcim të situatës në natura thona dhe erdhë në zgjedhja institucionive tjera. Unë kam qenë kundër zgjedhje se me gjithë pasullit për presidenti Kosovës me vota tonë. Kam qenë kundër. Nuk është e vërtet që unë kam thonë, unë duhet jam. Që duhet jam, unë e ka thonë Hashimi jo unë. Unë kam qenë që të zgjedhët një njëri ka qenë pjesë politikës. Pse mos tjetë Zoti Pacolli? Që se ka meritu në asë një aspekt, me qenë nën parë se ka pasë mështetin qytetare, në rëndë dytë, ai në politikë
është hyrë nga ekonomia, i mund qëtë. Do të të unë smuj me thonë. Edhe për këtë i kam thonë, më shëngotë. Jo do të në qesin zorë, më thonë, zorën më së merë, e visedojmë në organet partise dhe sjedhëm një njeri që din që ka është politika, është një njeri intelektual, në nuk jemi, kom thonë dhe publikisht, nuk jemi në rrethona lufte që të zgjedhëm oficer dhe policë. Kem pas mundësiz, kem pas gjithë e matë mira, dhe una përsëri e kam këtë bindje. Një, dë, kur është bëzë gjithja edhe e njerëzve në kabinetin qeveritar, për mu ka qenë e pakranushme, njeri, po nuk du të flasë tash, po nuk du të thamë kështo. Nuk mundet me qenë ministrë, mu bo ministrë një njeri që s'ka qenë kur në punë, nas një punë zyrtare se ka kryjë. Asë një funksion jetën e vetë se ka pas e funksion i pari tina me qenë ministri. A ki kanë mendje për këta kur po full? Për naturisht e ka mendje, të i din. Po problemi është që njerës që edhe... Shikoni, njerës që unë s'ka... Ata njerës kanë mujtë me qenë shumë njerës të mirë. Po njeri do t'a kenë një përvojë jetësore për të marë përgjësi për të drejtuar një ditë kastel ministro. Do t'a kenë një përvojë jetësore. Kështë ka propozu në mandatin e dytë për kryetar të kuvendit? Po, shikoni, nuk kanë pas në ndonjë zgjedhje tjetër, se nuk kanë qenë fort në hoqër që hënë të jam kryetari kuvendit. Ashtë me tje që Katrin Veseli ka qenë një anë i pe jarësujëve që ju i një zgjedhje kryetari kuvendit. Po, jo, mendoj që... E ka letësu përse i se... Edhe Kadriu, por edhe shumë antarë tjerë të kryesis, kanë qenë, realisht kanë qenë që hënë të jam kryetari. Kryetari thaë që s'ka qenë mduket. Nuk kanë qenë qalë shumë. Po, shumica ka qenë dhe naturisht... Është pak një nismës, dhe më thonë, ma shumë po duket një projekt për me dalë prej politikës, se sa një projekt që me mbeti unë politikë. Shikoni, ne kem njës një projekt. Dhe projekti ne kem njës, për nuk varet vetë për njëve. Vëndeti jo nështë, për varet për qytetarët Kosovës, për shëshërisë Kosovës, se sa do të akcepton një projekt qendrës të majtë, një politikë qendrës të majtë. Nëse qytetarët binden që është një zgjedhje mirë dhe do tjetë një frymë e re politike, ata do të mbështesin. Nëse jo, unë kam hynë politikë më tepër për çështje idealiste se për interesa... A ki me garu në zgjedhje tjera pra me nismën? Tani për tani stam kur gjë, se jemi para, po mëj me thënë këtë që dëshiroj që këtë pjesë që ka metë të politikës aktive me e vë krejt në shërbim të qytetarëve dëvanit dhe dëvanit. U folë shumë këtë maheret faktikisht për i ftesë të levizis vetëvendosje për ju, është spekulu. A keni pas realisht ftesë ju me galun levizin vetëvendosje? Jo vetëm tash fundi, po dhe kur ka ndodhë kuvendin, atë ku kur kemi... Qëra, atëherë ka pos, për ju e dini që unë, më njerë kam thonë që nuk jam të interesum të ndrej asë një parti tjetër politikë. Nëse jesë politikë, do të mendoj një subjekt politikë që e ndjej vetën mirë. Si është sot televizion vetë vendosje, është parti që aty tash me jenë dhe disa miqtuj, do të thotë Hidajet Hyseni, njërin që keni dalë bashkë për LDK-s, ma pas në PDK. Ka, është një gërshetim gjë interesant edhe i njerëzve, aty prej titizdve deri të dëbërgosmit të politikë. Do e të jemi se kjo qështja titizdve, në mendej që aty nuk ka titizd. Praktikisht ka... Ja, e tash këtu, naljum, ha? Qore, ne keme pru politikisht ku bëbëllarët e ty një kanë qenë kejt dabim. Po, pa kanë pranua ta, a din ata që babalorët e të një kanë poske i dabim? Oshë kjo një problem, por ata me qenë si duhet, do duhet të distancoheshin shumë mirë nga prend të tyre që vërdet kanë nërbuar. Në është një qasje, pra, a është e vështirë koegzistenca mërëna një subjekti politik, për shambull si kur ju të shqit aty, bashkë me ata bi babalorësh që nuk janë distancu prej burgosjes juj, jo veç për burgosjes, për vujtje të popullit shqiptarë të Kosovës, P45-ës e tutje. Shikoni, ata janë njerëz të ri dhe kanë drejt ta kenë rrugën e tyre. Pa tjetër. Po, me pas qenë vend ty në unë, isha distancu. Okay. Dhe unë me dojë që do t'i bënin shërbim të mirë edhe vetë vetës, edhe vendit. Nuk janë vetëm vetëvendose, ka dhe në parti tjera, faktikisht. Kenë dhe s'kenë,
Unë mendoj kështu, unë jam, ndoshta e pak më tolerant këtë drejtim, unë e shoh që ata njerëz edhe kanë mendime të mira. Dhe unë nuk më ia prish kur e kanë mirë. Nuk i prek, për sa kohë nuk i prek në Jugosllavi. Unë mendoj që kanë drejt ata, kanë mendimin e vet. Edhe pse ne e dim që jemi... A ka qenë ditë o diktatorës dhe t'i Krasniqi? Si jo. A? Ka qenë, pëse s'ka qenë. Mirë, a një vetë më tjetë. Jo, ka qenë. Pra, ata politikanë që kanë shërbyu në atë ku, kanë qenë në shërbim të një diktatori. Atë flasim tash kështu, pesë rafshë. Pesë rafshë më flasim. Realisht, unë kam shkruar dhe kam folë për atë ku. Po, janë disa veprimet njerëzve politike sot që janë më të çolta se sa veprimet e disa politikave të asaj kohe. Dhe mua vjen keq pse këto veprime janë kaq të çuditshme rrinone. Edhe çuditë. Se keni qenë kritik, po mendoj edhe keni qenë edhe vetë i burgosin për atë regjimin, që fat barazisht na duhet me pranuar s'ka burgosje politike tash. Nuk ka linçime politike. Po kjo është e mira. Qeverisja mundet me variru. Absolutisht, po du me thënë që ata njerëz, një pjesë e tyre, jo të gjithë, që një pjesë kanë qenë këtë ekstrema, po një pjesë e tyre kanë pas frikë, po një sëtë pa kënë frika. Jo të gjithë. Po dhe po, një pjesë e njerëz edhe atëherë dhe sëtë ka pas frikë. Kemi njerëz që kanë qenë përgjithë për masakrën e tivarit e të tutje. Një gjithë do të the, unë du të thamë saktë, më fështirë, ka qenë një othec i Kosovës, banë politikë në presionin e Beogradit, se sa një othec i sëtëshëm, banë politikë, njën presionin. Nuk e ka mojt ata udhëhec politikë. Nëse, zojë si ka mojt, po edhe këtas për matë zori... A ke mujt me qenë edhe tiba, ca Jakub? Po, sigurisht, unë ka mujt me qenë, se kam pas do vite, unë ku kam ranë burg, kam pas fakultetin e kryor. Se përsa i që kesh ku vëndëtarisht në burg. Kohës, po nëzitojnë pak një mojt. Mirë, është ta një pyrtje nëse është në mundur një vlerësem, qështë dhe ta kështë përshkru akademik Recep Çosin, i cili e pat një heshtje gjatë, gati 10 vjeqare, ndërsa tash u këthy në opinion me një gjuhë jarëzakonisht agresive, dhe më thonë, sidomos ndaj kryeministrit Mustafa, i cili po ashtu ka qenë një eksponent i asaj kohë për cilën folim këtu, dhe më thonë. Shka, une kam respekt për mendimin e kondërt, Recep Çosja është një intelektual, për intelektual më të mëdhaj që i ka pasë Kosova. Së po thamë për ma gjërë, mendoj që ajo ka një vlerësim të lartë edhe në Shqipëri, por si intelektual e ka thënë mendimin e vetë shpesh herë me ku, por ndoshta edhe mosha e ka bërë të vetën dhe ndoshta edhe ka hesht. Ka hesht një 10 vjetë. Ka hesht parë, njështë ajo që a shumë, se me libra nuk ka hesht, po kështu publikisht ka hesht, shikoni, libra nuk është, libra të dhe ju kanë financu. Shikoni, po, të funit, nuk është bërë gjojnë keqën, me dhe që është bërë mira që është financu libri. Po, a ka blenë qeveria heshtin e ti me këtë vevrim, këto pytja? Unë nuk jam pajtu me heshtin e Recep Çosit, për se kam thonë publikisht, nuk jam pajtuar, me që atë me ato që atë tash pajtuar. Apo më në në qipim shonë ma shumë, se sa duhet isës e për kushten ma shumë thoqin? Në këtë drejtim? Në këtë drejtim, mui me thonë që në shëshin tonë ka një mos sinceritet. Për shemëll, neve në kanë akuzu shumë se u bo me isë, mirë për kur Partia Demokratike që ata njerës që në kishën kritiku neve, kur Partia Demokratike e boni kryeministën, heshtën. Të thotë, në këtë rafsh në nështë në terenin tonë, ka shumë e shtërsi njerëzit me majtë një parimësin politikë. Pyetja fundit, zëtë Krasniqi, jeni kogja aktiv në Facebook. Si po ju duket, a menagjoni vetë Facebook-un edhe si po ju duket kjo formë e komunikimit me njerëz? Fillimisht nuk e kam menagju vetë. Ta shku pasku e menagja edhe vetë. Pa blok në kujnë, pa ata që shojnë. Pa është e pa mundshëm të jetën. Prandaj i menaxhon vet ato bloka e... Ja, ato tjerë, ja, veç shkrimi që i qes, po da, ata i këshyri vet, nuk meru me shumë ato, po ka njeri postimet i baj vet. Kjo është dhe unë i kam pas një shkrim një ditë për zhurmusit. Mëndaj që
më shqetëson një fakt. Ne kemi një krizë morale përgjithshme. Ne kemi një krizë intelektuale, një krizë kulturore, apo një krizë në edukimin e njerëzve. Unë jam i gatshëm të përballem me secilin që e ka një kundërshti edhe e mirëpres një kundërshti intelektuale të dokumentuar, të faktuar, që spajtohet me mendimin tim, por ky nivel i komunikimit është të shqetësim realisht. Jo për mua, se unë për vete nuk më shqetëson aja, po më shqetëson niveli kulturës dhe edukatës që janë shëshrin. Faktikisht kjo është një problem matë nojë. Edhe një pyetje të fundit. A pranë një humorin, për mëne ju, për shembull stupcat kur ju imitojnë, a qështë, për mëne... Që unë, për mëne me thonë kështu, familjes time kanë herë së vitë dhe mirë, për kur unë qesha, ata u pajtuar. Po, absolutisht, nuk kam problem me ata, unë e kuptoj humorin, po kam qërë dhe humorin me qenë ma intelektual. Edhe ma barabarë për tonë të gjyë. Nuk më vjen i natë, pse të funit ajo është pjesë e shoqërisë. Thasin shefin në zërë me imitusë është. Dhe të kasi që falimderit që ishi mësafirë në komunitetin e ekspresit. Falimderit edhe për juve, edhe ju dëshoj sukses. Falimderit.